Duazil, mos më ktheni, kam frikë nga gjakmarrja, vrasësi shqiptar, ratiset në Angli dhe rëfen, krimin e të mërshëm. Një vrasës i dunuar në Shqipëri me inicialet AM, i cili ka hyrë ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar me 68 emigrant të tjerë shqiptar, ka kërkuar azil me pretendimin se ka frikë nga gjakmarrja nëse dërgohet pas në vendlindje. Vrasësi shqiptar, i cili qelloi për vdekje një grua para vajzës së saj 8 vjeçare, tha se edhe vetë është një viktime trafikimit pasi u dërgua në Angli me anje peshkimi dhe kontrabandistët paguanin deri në 3.000 pound për kokë. Ai është mbajtur në paraburgim që prej nëntorit të vitit kaluar teksa kërkon që të mos dërgohet në Shqipëri. Por edhe në Britani, si pas medjave të huaja, shqiptari nuk është në rrugën e duhur, pasi u kap nga policia me drogë të klasit A. Ndërkohë që në Shqipëri, përveç dënimit me 15 vite burg, ai është burgosur 2 vjet për vjedhje dhe 16 muaj për një tjetër vepër penale që ende nuk dihet. Ai arriti në Britani pasi udhëtoi përmes Gjermanisë, Suedisë dhe më pas Belgjikës përpara se të merrte anijen e peshkimit. Sipas medjave të huaj, qeveria po përgatitet të rishikojë ligjet e azilit, duke bërë më të lehtë dhe më të shpejtë dëbimin e tyre. Plani ynë i ri për migracionin do të thotë që kriminal si ky nuk do të hyjë në vend në radhë parë dhe të përshpejtohet largimi i tyre, ka thënë një burim qeveritar.